rrëfehet mike e ngushtë e Fildesit. Më thoshte, kujdes kur i me mua. Fildesi e dinte se një ditë bashkëshorti do e vriste, madje kur takoheshi më thoshte, kujdes kur i me mua. Drita Abdyli në një ndër miket më të afërtat gjyqtares, Fildes Hafizi, rrëfehet mike e ngushtë e Fildesit. Më thoshte, kujdes kur i me mua. Fildesi e dinte se një ditë bashkëshorti do e vriste, madje kur takoheshi më thoshte, kujdes kur i me mua. Drita Abdyli, një nga miket më të afërta të gjyqtares, Fildes Hafizi, e cila u vra nga ish bashkëshorti pak ditë më parë, rrëfeu takimin e fundit me Desin. Dy ditë para ngjarjes pim kafe bashkë dhe më tregoi për pushimet e bukura që kishin kaluar me fëmijët e saj. Ajo i niste fëmijët tek jati kundrejt dëshirës së tyre, pavarësisht gjithçkaje. Ndërkohë, Redina Balla Sulstarova, psikologe e çështjes së divorcit të Fildesit dhe njëkohësisht mike gjyqtares, tha se e ndjera kishte marrë me shumë vështirësi vendimin për ndarjen. Pas 14 vitesh martesë, ajo analizoi me shumë vëmendje çdo detaj të martesës dhe më në fund mori vendimin e duhur. Ish bashkëshorti i saj nuk ka pranuar në asnjë seancë faktin e divorcit dhe pretendonte se nuk kuptonte shkaqjet që çuan Fildesin në ndarje. Sipas psikologes së çështjes, gjyqtarja kishte bërë përpjekje më shumë se çdoje që situata mos të përfundonte në këtë mënyrë. Sulstarova deklaroi se, për sa i përket kujdesarisë së fëmijëve, tezja e tyre ka paraqitur një kërkesë padinë në gjykatën e Tiranës përgjatë ditës së sotme për marrjen e kujdesarisë së nipit dhe mbesës së saj. Ela Tollkuçi, psikologe në linjën kombëtare të Këshillimit të Grave të Dhunuara, deklaroi se është rritur numri femrave që denoncojnë çdo ditë dhunën që burrat ose partnerët e tyre ushtrojnë në vimësi ndaj tyre.